të gjithë komisionerë bëzhgues janë të përqendruar në pjesën e dytë të procesit që është numërimi i votave për partitë politike dhe numërimi i votave për kandidatët. Ne si nismë tani jemi të përqendruar bashkë me komisionerët tanë, përmes vëzhgues dhe komisionerëve që edhe këtë pjesë të procesit ta përfundojmë siç është më së miri, siç e kërkon edhe ligji edhe rendi demokratik. Ne jemi jashtëzakonisht të kënaqur me këtë pjesë të procesit dhe presim që edhe pjesa tjetër të jetë po aq në nivel siç ka qenë edhe pjesa e parë që nënkupton votimi dhe dalja në vota e në zgjedhje e qytetarëve të Kosovës. Ma shumë nuk kisha pas, shtoj nëse keni ndonjë pyetje mund të përgjigjem. Urdhër? Shve, exit pollet janë një mekanizm, janë një instrument që përdoret në votën demokratike dhe ato zakonisht caktojnë, tregojnë trendin e zgjedhjeve, preferencat e zgjedhësve, por jo gjithmonë tregojnë edhe rezultatin përfundimtar, pra ne presim levizjen nga këto shifra të përqindjeve të cilat i ka dhënë exit polli, por po exit pollet janë të saktë asaj për këtë trendit. Pra exit polli thotë pani fiton zgjedhjet bindshëm mbi 10% të votave nga partia e dytë, kështu që nuk kemi asnjë problem me exit pollin. Vetëm gjë që presim që ndodhë me gjitha exit pollet që të mos jenë sakta në shifrat të tyre, por trendi është i sakt. Ne presim që fitoria e panit të jetë shumë më bindëse se sa që nxjerr exit polli. Por gjithsesi, edhe kjo fitore është jashtëzakonisht e madhe dhe tani në ditët në vijim, më njëherë pasi të konstituohet kuvendi, mandatari, kryeministri ashëm i Kosovës, zoti Ramush Haradinaj, do të filloj bisedimet me të gjithë ata që dëshirojnë të bëhen pjesë e qeverisë së tashme të Kosovës. Keni ndonjë pyetje tjetër? Vesh me një ndonjë me Elona? Hiç s'ka problem, Elona një. A kje dhe një, hajde. Në basë të saj, kërë e numra dhe bje që në të gëllë dhe vendosja të qëndurë dhe opozitë, përka se kanë qëndurë dhe deklaruar se nuk bej koalicion ma me koalicionin të parë. Shëve në letë kërë. A e bjenë që kini me pas e loshën e këtimin e qeverisë, apo presni që këtë proces të rilë me lesë sa vendosë? Jo, ne kemi një parti politike që është Lëviza Vendosje e vetme në zgjedhje dhe kemi një koalicion LDK, AKR dhe Alternativa. Pra, kemi të bëjmë zakonisht me koalicione, zakonisht kur zgjedhjet humben dhe sidomos kur partia del apo koalicioni del i treti, atëherë gjithmonë ekziston një gatishmëri, besoj që do të ekzistojë një gatishmëri që nëse AKR-ja dhe Alternativa marrin mandate në kuadër këtij koalicioni, kanë të drejtën dhe presim që ata të jenë të hapur për bisedime me mandatarin tonë, pra me koalicionin. Nuk presim vështërsi në krimin e qeverisë dhe ditëve në vijim gjithë shka dhe të qartësohet. Tani për tani vesh mund të uroj gjithë antarët, simpatizantët të nismë, zëvëtusit të nismë, të gjithë koalicionit të AKS, të PDKS për mbështetjen, për besimin e madh që i është dhënë këtij koalicioni dhe jemi të sigur që e ardhmja në një të ardhme shumë të afërt do të kompletohet të gjitha institucionet e Kosovës, nga parlamenti deri te qeveria e Kosovës.